Si da Seriuze. Po, si jo. Vrasja e heroit Jusuf Gërvolla erdhi si shkas dhe si pasoj që ai e kuptoi që ideja marksiste dhe leniniste nuk do ta çojë përpara, apo si pasoj e kujt erdhi vrasja e tij dhe Kadri Zekës. Unë mjerësh po më s'kam njohuni detaje. Të atë dytën kur vroi Jusuf Gërvolla, dihej se është një patriot, njeri përkushtum çështjes kombëtare, po për mënyrën e veprimit çfarë ka zgjedhë, ka qenë e pamundur të veprojë këtu, ka shkuar jashtë. Dyshimi i parë ishte nga shërbimet jugoslave kanë vrarë sepse vrisnin njerëz në migracion të Kroacisë ustash të Çetnik. A Jusuf ishte i njohëtën si veprimtari e veprimtar për qeshtjen shqiptare jashtë. Mm-hmm. Por Jusuf Gërvolla nuk predikonte me sa unë e këm pas njohuni që të ndërmiret në një akt i vënshëm këndër shtetit për një veprimtari në ryshe. Asë gjo së më kara me ndigju ma detajisht për shërbimi Jugoslavi i atërshëm, përveç tjeras ka pas njerëz që njestrum jashtë më vra. Por ato kanë vendos 2-3 njerëz në nivel federal dhe nuk bo me hinë gjuna në shërbimin e punëve të pranshme të Kosovës, apo për raste tjera të republikave tjera si ka pyt kush. Ka qenë nalt shef kryesor për sigurim shtetënor një stane Dolanc, thuhet se për si ekzekutor të aty në planeve kur u zhdash të vritet dikush nga emigracione, ekzekutor ka qenë Arkani. Arkani ka qenë njeri i hudbës, për krejtu në po flasë në basë pasaj që ka kom pas rast në digjoj, a dëvërtetën absolutën në piti.